Izraeli ka paralajmëruar se do të rrisë përfshirjen ushtarake në jug të Sirisë nëse forcat qeveritare siriane nuk tërhiqen nga zonat e banuara nga pakica druze. Ministri izraelit i mbrojtjes Israel Katz tha të mërkurën se ushtria izraelite do të vazhdojë të godasë forcat e regjimit derisa ato të tërhiqen dhe do të rrisë nivelin e përgjigjes nëse mesazhi nuk kuptohet. Edhe kryeministri Benjamin Netanyahu tha se Izraeli është i përkushtuar të ruajë rajonin jugperëndimor të Sirisë si një zonë të çmilitarizuar dhe të mbrojë pakicën druze në kufi. Kërcënimi i Izraelit vjen pas shpërthimit të dhunës në qytetin Sueida, ku një armpushim i arritur të martën mes forcave qeveritare siriane dhe grupeve të armatosura druze u thye të mërkurën. Ministria siriane e mbrojtjes akuzoi milicit lokale për shkeljen e marrëveshjes duke thënë se ushtria rifilloi operacionet për të mbrojtur banorët dhe për të garantuar kthimin e sigurt të atyre që janë larguar. Përplasjet nisën mes grupeve të armatosura druze dhe fisëve sunite beduine në provincën Sueida dhe janë shoqëruar me raporte për vrasje pa gjyq, pleçkitje dhe djegje të shtëpive nga forcat e sigurisë. Observatori sirian për të drejtat e njerëzit raportoi të paktën 250 të vrarë që nga fillimi i dhunës, përfshirë fëmijë, gra dhe 10 pjesëtar të ushtrisë dhe forcave të sigurisë. Komuniteti druze, një pakicë fetare që buron nga një degë e islamit shit, përballet me presion në rritje në Siri pas rrëzimit të regjimit të Bashar al-Assadit në dhjetor, ndërsa disa pjesëtar të pakicës druze kërkojnë integrim në sistemin e ri politik. Të tjerë vazhdojnë të mbeten skeptik dhe kërkojnë autonomi për rajonin e tyre. Izraeli, ku jeton një pjesë e konsiderueshme e komunitetit, e konsideron atë si aleat dhe është zëtuar të mbrojë nga kërcënimet në kufi.